dashur qytetar të Republikës Kosovës, sot unë kam dhënë ndërheqje nga pozita e presidentit të Republikës Kosovës. Së nga 10 shkurt i vitit 2006, si presidenti i Republikës Kosovës dhe i gjithë qytetarëve të saj, kam ushtruar këtë funksion me përgjegjësi, me përkushtim të plot dhe ndërgjegje të pastër. Gjithnjë, duke pasur si udhërrëfyes themelor interesin e qytetarëve dhe të vendit tonë të dashur. Unë, tërë jetën time, i kam respektuar institucionet që dalin nga vota e lirë e qytetarëve. Unë kam punuar për të realizuar vullnetin politik të popullit Kosovës për liri dhe pavarësi dhe kam udhëhequr me përgjegjësi të plot procesin e pavarësisë të vendit tonë. Për të dhënë më besim dhe devotshmëri pas këti për traktimi jetësor dhe profesional, gjithëherë kam pasur udhërrëfyes dhe mbështetje të fuqishme traditën time familjare dhe të popullit tim, si dhe të miqve të Kosovës. Edhe ky akt i imi sotëm rikonfirmon përkushtimin tim për të treguar këtë respekt dhe institucioneve dhe vendimeve që marrin ato. Qytetarë të dashur të Republikës Kosovës, vitet e gjata të punësime si profesor universitar, si dhe përvoja ime shkencore dhe profesionale, më kanë motivuar të jem në procese thelbësore politike në për cilat ka kaluar vendi dhe populli im. Kur kthehem të shoh kaluarën, ndjen krenar se i kam dhënë edhe unë një vulë modeste proceset lirizë të pavarësisë Kosovës. Gjatë këtyre viteve si presidenti vendit, kam pasur rastin të punoj për së afërmi në procesin e hartimit të aktit më të lartë juridik të vendit, Kushtetutës së Republikës Kosovës. Pikrisht për shkak të kësaj përvoje, debateve dhe vendimeve që janë marrë gjatë atij procesi, për krahjeve dhe konsultimeve të vazhdueshme, si dhe marrëveshjes me forcat politike në vend dhe me faktorin ndërkombëtar, unë kam besuar se mbajtja e postit të kryetarit të Lirisë Demokratike Kosovës, duke mos e ushtruar atë funksion, siç e përcakton Kushtetuta, nuk përbën shkelje të kësaj kushtetute. Megjithatë, gjykata kushtetuese ka menduar ndryshe dhe unë e respektoj këtë vendim. Pavarësisht faktit se ende nuk më është dorëzuar gjykimi i gjykatës me arsye. Gjatë këtyre viteve si presidenti i Republikës, kam punuar me gjithë dijen dhe energjinë time që Republika e Kosovës të ndërtoj institucionet e lira dhe demokratike. Kam punuar që zëri juaj të dashur qytetar të dëgjohet kudo në botë. Kam folur dhe jam angazhuar për vizionet dhe ëndrat tuaja, për përpjekjet shekullore të popullit tonë për të jetuar i lirë dhe për të pasur një të ardhme më prosperuese me xhirin e familjes së madhe të kombeve të lira. Natyrisht, në këtë rrugë jam ballafaquar me sfida shumëta, të cilat i kam kapërcyer me kurajo qytetare dhe me përgjegjësi institucionale. Në politikë kam qenë gjithmonë njëtar i vendimeve të urta. Nuk kam përkrahur asnjëherë aktet e dhunës dhe të presion, gjuhën e urrejtjes dhe të mos tolerancës. Edhe në karrierën politikë, jam udhëhequr nga parimet etike, nga cilat nuk do të heqë dorë asnjëherë asnjë tavë. Proceset politike në të kaluarën tonë nuk ishin të lehta. Ende në shoqërinë tonë ka nevojë për të rritur forcën dhe potencialin demokracisë. Në lëvizjen tonë politike, kemi shambull të jashtëzakonshëm se çfarë mrekullie mund të bëhet kur bashkohet shpirti demokratik, vizioni qytetar dhe funksionalimi të gjitha vlerave të një kombi dhe të një tonë. Në lejoni të kujtoj të dashur qytetar, se gjatë viteve të 90 dhe i sa presidenti ynë historik doktor Ibrahim Rugova fliste për pavarësinë e vendit, për vendosjen e trupave të NATO-s, për protektoratin ndërkombëtar, për ndërtimin e autostradës Durrës-Prishtinë, shumë njerëz, madje me përbuzje, këto i dëshuanin utopik. Por ju, populli i Kosovës, gjithnjë u besuat fjalëve dhe vizionet të tij Albanës. Dhe për fat, koha e tregoi sa i kishte të drejtë. Fuqia e vizionet të presidentit Rugova ishte pikrisht mos kthimi mrapa për t'i parë ata që e shanin,
që e fynin dhe e përbuzin për përfitime personale apo planore. A i shikhte më largë dhe nuk thjell dhe prore kishte besimin të kiria dhe demokrasia. Të dashur qytetar, para ta kohësh, para Parlamentit Republikës Kosovës kam më thënë se, citoj, në sistemet demokratik, konjunkturat politike vinë e shkojnë. Ajo që mbetet, është vlerësimi i qytetarit për to. Konjunkturat politike vlejnë as sa arrinë të fitojnë besimin e qytetarit, i cili është sovrani një vendi, është përcaktuesi peshës politike të secilit. Ne jemi kalimtarë. I përhershëm është vetëm interesi qytetarit, është atë dhevri. Rjetësia e ti është mbëlltuar nga baballarët tanë, nga njerëzit e mirë të Kosovës, që punuan dhe ofruan shekuj me radhë për të. Meqense ne, si brez, të rinit moshuar, patëm fatin e madh të jetojmë shekullin e lirisë dhe të pavarësisë të Kosovës, njëkohësisht kemi të dënuar të bartim edhe peshën e madhe të suksesit apo të mos suksesit. Pra, ne i mbasi kemi qenë më fatlumët e gjithë brezër, por duhet punojmë shumë që të kujtohemi për veprat e mirë. Vetëm ju ftoj që ta keni parasysh së bashku se kujtimin që alëm gjeneratore tashme, qoftë për mirë, qoftë për keqë, e shkrujnë dhe, mbarimi citatë. Unë do të vazhdoj t'im vetëm besni kësaj motoje. Besoj fuqishëm, se ky akt i imi sotëm është në interesin e qytetarëve dhe të vendit tonë të dashur Republikës së Kosovës. Edhe nga këtu, i theksoj për kushtimin tim të plotë, se nuk do t'i kursej energjitë dhe dijen time për ndërtimin dhe zhvillimin demokratik të vendit tonë dhe për integrimin sa më shpejt në Bashkimin Evropian dhe NATO, në miqësitë përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në fëqinësit mirë me vendet e rajonet si partner i përkushtuar për pasë dhe stabilitet. Nuk do të kursejmë asë njëherë për të punuar për sovranitetin dhe integritetin e Republikës Kosovës, si shtetë me institucione ku respektohet ligji dhe ku se cili qytetar do të jetë i barabartë para tij. Në këtë rast, ju falenderoj juve qytetar të respektuar për përkrahjen tuaj. Po kështu, falenderoj edhe deputetet e Kuvendit të Republikës Kosovës për besimin që kanë pasur dhe që kanë mua. Qytetarë të dashur të Republikës Kosovës, ne bashkarisht kemi edhe shumë punë për bërë për të ardhmen e Republikës Kosovës. Puna jo nuk ndalet. Para ne mbetën shumë sprova, por ne do t'i kalojmë ato, ashtu si gjithmonë, me kurajo, urësi dhe punë. Ne të gjithë bashkë kemi detyrim dhe do t'i japim edhe mëtej kontributin tonë thepsor që vendi ynë të jetë pjesë e shoqërive dhe vendeve të qëtëruara të lira dhe demokratike. Të shpresoj të shpreh konsideratat më të lartë për ekipin tim që ka punuar me përkushtim, profesionalizëm dhe mbështetjes përhershme në projektin dhe punën që kam bërë. Të shpreh po ashtu të shpreh falënderimin edhe për gjithë njerëzit që janë përpjekur në mënyrë objektive të pasqyrojnë zhvillimet e Kosovës dhe ambicieve tona në lëvizet fuqishme. Zoti e bekoft Republikën e Kosovës dhe qytetarët e saj, Zoti e bekoft miqtë e Republikës Kosovës. Ju falenderoj.